Komisioni i Ligjeve miratoi të parën nga paketa për 7 ligjësh që shoqëronin marrëveshjen e 5 qershorit, ato për gjendjen civile. Kush është dakord ndërsi me projekt ligjit? Pro, kundër. Që prej 2014-ës, nëse dikush nuk regjistronte brenda muajit adresën e re, gjobitej me 10.000 lekë. Me ndryshimet në ligj, kjo gjob hiqet. Pak muaj nga zgjedhjet e 25 prillit, sipas propozueses Blerina Gjulameti, realiteti në regjistrat e gjendjes civile është ndryshe nga ai në terren. Ka një diferencë shumë të madhe dhe kjo bën që shpeshherë të kemi mos përputhje, ndërkohë kemi investitur të pakta në zona të caktuara për shkak se në regjistrat kemi numër të kufizuar të banorëve. Problem mbeten dhe lagjet informale, sipas zëvendës ministres së Brendshme Rumina Kuko. Kemi gjithashtu edhe një motivim më të lartë të qytetarëve duke mos patur të sankcion në fuqi. Gjithashtu duhet patur parasysh që shumë banese janë ende në fazën e legalizimit apo regjistrimit në PRZRPP. Në 2016, në prag të vitit zgjedhor, u aplikua një amnisti 6 mujore, periudhë gjatë të cilës, sipas qeverisë, pati rritje të regjistrimit të vendbanimeve të reja. Ndërkohë ministri Sander Leshaj u ka dërguar letër të gjithë drejtuesve vendor që ta ndihmojnë në saktësimin e të dhënave në regjistrat e gjendjes civile.